Vazhdojmë me panelin e fundit, ku nuk është koha e mirë, zakonisht në fillim është pak problem për të fundit, po besojmë që muj me rregullatsu këtë panel, pas diskutime mjaft interesante, po vazhdojmë me pikën e fundit të diskutimit sotëm edhe ajo është ndikimi i vullnetimeve në politikë bërës dhe rruga përpara. Për të diskutuar për këtë temë kemi të ftuar zotin, fillimisht më lejoni të përcjell përshëndetjet e zëvendës ministrës zonjës Nora Mare, e cila ka kërkuar ndjesë që për shkaqe shëndetësore sot nuk ka mund të jetë së bashku me ne. Kemi përfaqësuesin e drejtorin e Departamentit për Shkencë dhe Teknologji nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, zotin Osman Brautaj. Drejtorin e Qendrës për Arsim të Kosovës, zotrin Duraci Popovci dhe zotrin Tisni Korenica nga grupi për studime politike dhe ligjore. Po besoj ajo çfarë u tha deri më tani profesori Rexha në panelin e mëparshëm bëri një dallim mes kërkimeve akademike dhe kërkimeve tjera të shkurta, të shpejta, më duket kështu aplikuara. Tash besoj nga panelistët do të dëgjojmë se cila është kjo linja e komunikimit dhe sa mund këto kërkimet akademike të cilat kërkojnë një kohë, një përkushtim dhe të cilat jo gjithmonë janë ato çfarë politikbërësit ju hynë në punë politikbërësit, do të shpresoj të shohim këtë urën e komunikimit dhe sa po funksionon kjo. Pa e zgjatë shumë, unë po besoj mund ta kufizojmë kohën në 7 minuta për secilin panelist, që të japim mundësi do të thotë përmbytjes pikave përmbytëse do të thotë nga zotin Ajrullahu në 2:15. Pa zgjatë kohë, zotri Muteza ju ka lënë fjalën. Mirëmëngjes. Përshëndetje për gjithë. Nuk kam qenë në panelet tjera dhe nuk e di se çka është folur lidhur me zhvillimet shkencore në vend dhe në përgjithësi në zhvillimet shkencore në shkenca sociale. Unë dua të ndalem në disa elemente që kanë bërë në ndikimin e zhvillimeve shkencore në politikbërje dhe anasjelljës. Dua ta cekej se ndikimet e zhvillimeve shkencore në politikbërje janë shpesh më të vogla se sa ndikimet e politikbërjes në zhvillimin e shkencës në përgjithësi. E kjo ka të bëjë lidhur në ngushtë edhe me zhvillimin ekonomik të vendit të caktuar dhe me zhvillimin e përgjithshëm socio-kulturor të një shoqërie të caktuar. Lidhur me zhvillimet aktuale në Kosovë, unë dua të ndalem në disa elemente të kyçe që kanë bënë me zhvillimin shkencor të vendit. Dua të cekej se për disa vite, deri në vitin 2010, vendi nuk kishte ndonjë buxhet të caktuar për shkencë dhe kjo shkencën e vendoste në një aktivitet thuaja vullnetar dhe individual të çdo shkencëtar dhe personi që merret me shkencën. Nga viti 2010 ne kemi ndarë një buxhet për shkencë, i cili fillimisht ishte 1 milion euro dhe pastaj po zhvilluan në shumë aktuale që është 580.000 euro dhe në këtë kuadër me anë të këtyre parave, këtij buxheti të vogël, ne kemi zhvilluar aktivitetet që shkonin në funksion të programit kombëtar të shkencës. Siç e keni, programi kombëtar i shkencës është një dokument strategjik i cili investimet në shkencë i ka në shifra milionëshe, por kufizimin kufizitorët të vendit dhe politikat e udhëhequra me lidhje me shkencën kanë bërë që ne praktikisht të ndalemi në shumën 580.000 euro.
Ne jemi munduar se në këtë kuadër do të zhvillojmë disa aktivitete që dalin nga programi kombëtar i shkencës dhe dua të njoftoj se për këto vite, për këto 3-4 vite, ne kemi financuar 53 projekte të kërkimor shkencor, të cilat janë të vogla dhe të mesme. Kemi financuar rreth 120 doktorant kosovar që e kryjnë doktoraturën e tyre në 500 universitetet më të mira të botës. Gjithashtu kemi ndihmuar në botimin e rreth 70 titujve të punimeve kërkimore shkencore dhe kemi ndarë 190 mobilitete afashkurtra të shkencëtarëve. Çka është më rëndësi të cekët, ne këtë vit për parë kemi aplikuar edhe voucheret e inovacioneve dhe faktikisht ky aktivitet ka dalur i pa suksesshëm për shkak të mos interesimit të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme dhe mos interesimit të komunitetit shkencor të vendit në këto zhvillime. Gjithashtu dua të cekë se voucheret e inovacioneve, konkursi për voucheret e inovacioneve ka dhënë në pak edhe një problem të madh që ka komuniteti shkencor i vendit dhe ky problem është lidhja e komunitetit shkencor me zhvillimet ekonomike, sociale dhe të tjera në vendit dhe konkretisht lidhja e këtij komuniteti me industrinë dhe me ekonominë në përgjithësi. Dua të cekë se shuma prej 580.000 eurosh nuk është e vetmja shumë që shpenzohet për shkencë në Kosovë. Është buxheti i instituteve kërkimore shkencore të vendit, është buxheti i Akademisë së Shkencave të Kosovës dhe është buxheti i universitetit që shpenzohet për qëllime kërkimore shkencore dhe janë donacionet që vijnë nga donatorë të ndryshëm. Në përgjithësi nga llogaritjet që kanë bërë del se vendi e brenda vitit ekskluzivisht për financimin e shkencës investon rreth 4.5 milion euro, ndërsa me anë të ligjit për përfundimin kërkimor shkencor planifikohet që 0.7% e buxhetit vendit të ndahet në baza vjetore për fondin për shkencë. Ne shpresojmë që qeveria e re në bazë të pozita buxhetore që i ka vendit të bëj diçka në të ardhmen që ky buxhet të jetë i implementueshëm për shkencëtarët kosovar. Dua të themi gjithashtu se ekziston edhe një lloj ta quaj kulturë të komunitetit shkencorit i vendit, të cilët nuk shprehin interesim ta quaj këtu në terma më të lehta, nuk paraqesin, nuk manifestojnë interesim që edhe këtë fond ka të vogël ta shfrytëzojnë dhe shpesh edhe vitin e kaluar dhe e tjera një pjesë e këtij fondi për shkak të mos interesimit të komunitetit shkencor të vendit ka mbetur i pashpenzuar. Dhe ndoshta këtu duhet të bisedojmë në të ardhmen edhe për mënyrën e komunikimit në mes të Ministrisë së Arsimit dhe komunitetit shkencor të vendit. Unë po ndalë me kasën në mënyrë që nëse ka pyetje të vazhdojmë. Faleminderit zotëri Stahutaj. Është gjithë evident një buxhet i ulët, edhe ky buxhet mjaft ulët nuk po shfrytëzohet sa duhet prej komunitetit akademik, duhet për me avancu shkencën. Shohim zotëri Pupovci çfarë na thotë në fakt.
Faleminderit shumë, ne kam edhe një prezentim nëse ka mundësi vetëm me nxjerr, pastaj unë lëviz slajdet. Atëherë unë prezentimin tim e kam titulluar Politika arsimore dhe shkencore të bazuara në të dhëna, duke menduar se në kuadër të kësaj hyn edhe konsultimet të cilat kontribuojnë në politikbërje dhe pa plan ndodh që ky diskutimi im në mas të madhe do të lidhet me këtë se çfarë tha zoti Vazhdautaj, por do të kem ndoshta disa reflektime sepse nuk e kam ditë paraprakisht se çfarë do të thotë. Pra, nëse mundem me këtë me lëviz, po diçka tash kontra thënë ndoshta më mirë atë lëvizne ose ma sjellni kompjuterin nëse A ke atë mbrapa? Kam procesor. E kishti këtë mbrapa? Po, është atje në kompjuter. Në rregull, kërkoj falje. Kjo është nga programi kombëtar i shkencës. Pra këtu po shihet planifikimi buxhetor për programin kombëtar shkencës sipas viteve, ku në vitin 2015 duhet të tejkaloj shumën për 6 milion euro. Por unë ju kisha lutur që të përqendroheni në vitin 2012 ku shuma duhet të jetë diku 3,5 milion euro. Dhe kjo është analizuar edhe në këtë paperin të cilin e keni bashkangjit në konferencën e saj. E tash, ky është viti 12 ashtu si është. Dhe me thonë kemi pas një GDP për 4,8 miliard, edhe shpenzimet publike për shkencë kanë qenë rreth 3,5 milion euro në vitin 2012. Unë i kam nxjerr gjitha prej kornizës afatmesme të shpenzimeve, bile i kam përfshi edhe investimet kapitale, rreth 1,100,000 euro për Institutin Arkeologjik dhe të Historisë, që normalisht nuk përfshihen në shpenzimet e përvjetshme. Kjo që thatë ju zoti Vazhdautaj 4,5 milion, ndoshta keni menduar për vitet e mëvonshme, por për 2012 ka qenë që po është shuma e saktë. Po nuk e ke futur edhe buxhetin që ndohet për akademinë e konfut, që është 804.017 euro, gjitha e ato, vetëm nuk i kom përfshi buxhetet shkencore të universiteteve. Ju ndoshta keni ndonjë kalkulim prej secilit universitet sa ndohet për shkencë, megjithëse nuk di si nxjerr. Po nuk është problemi te shifra. Është problemi që kjo paraqet 0,007% GDP-s. Dhe më thonë, kjo është një vlerë akoma më e vogël se sa ajo që e ka nxjerr analiza e juaj që thotë 0,1% e GDP-s. Por unë po ju tregoj edhe në herave të kaluara, kur kom bërë këto kalkulime, kom thonë 0,1%, sidomos në konferencën ndërkombëtare që mbien te Turk me thonë 0,07%, edhe e rrumbullaksoheshim në 0,1% të GDP-s. Etash. Po si do të duke i viti 2012 si për të ndahej fondi i planifikuar për programin kombëtar të shkencës. Pra atëherë, shpenzimet publike për shkencë do të ishin diku 6,5 milion euro. Dhe kjo do të përbënte 0,13% të GDP-s. Përsëri, sipas kësaj tabele që po e shihni këtu më poshtë, ne do të ishim në nivelin e Shqipërisë. Se Shqipëria është me 0,15% të GDP-s. Gjitha shtetet e rajonit të tjera, përveç të Bosna, që nuk po i besoj kësaj shifre, se e mora prej punimit juaj, kjo do të jetë për qeverisë federale, po ata ndajnë edhe në nivelet kantoneve, do me thonë, janë përkohë. Dhe çka është përfundimi i kësaj shumë i logjikshëm, se me këtë fond për punën kërkimore shkencore, Kosova nuk ka gjasa të parafrohet me rajonin. Nëse krahasohet, nëse dëshirojmë politikbërje në bazë të provave, apo jo në bazë të dhënave që i kemi. Etash, që një fakt shumë ilustrativ për këtë, pra numri i projekteve të FP7 në periudhën 2007-2013. Shqipëria në këtë kohë ka përfituar 27 projekte për cilëve vetëm njërin e kanë koordinuar institucionet shqiptare. Në tjerat kanë qenë partnerë. Bosna ka përfituar 34, prej cilave 4 i kanë koordinuar. Shqipëri tash Kroacia dhe Serbia si ikin. 282 projekte Kroacia, prej cilave 34 i koordinojnë institucionet kroate, pastaj Serbin po e shihni, Malizi 33, prej cilave 9 i koordinojnë institucionet, Maqedonia ik shumë, 86 projekte, prej cilave 14 i ka koordinuar. Kosova ka pas vetëm 4 projekte.
asnjëherë nuk e ka koordinuar. Prej këtyre 4 projekteve, nja 3 janë të OJQ-ve dhe të kompanive. Do me thonë, një kemi qenë Keci, në tjetrën ka qenë ku ta dione Kaktusi, një ka qenë ministria me universitetin edhe në asnjëherë nuk kemi qenë koordinator. Pra, nëse nisemi prej hulumtimeve të tilla, atëherë rekomandimi që e jepni ju në këtë analizën tuaj është shumë i arsyeshëm, sepse i thuni qeverisë Kosovës që duhet të arrisë masë konsiderueshme përqindjen e bruto produktit vendor që investohet në projekte kërkimore, shkencore dhe zhvillim. Tjetër nuk ka. Nëse dëshon Kosova me arrit hapin, ajo duhet të shtohet. Ajo duhet shtohet, për ndryshe nuk ka me ndodh asgjë. E pastaj do t'i kthehem asaj, a mjafton vetëm që shtohet fondi, sepse zoti Ozdavuta e bëri një ashtu them një arsyetim, e dha një arsyetim se shpesh herë nuk po ka edhe interesim që unë i besoj plotësisht se na ka rënë një kohë të punojmë me këtë. Qofse mundem për një moment vetëm për të argumentuar atë çka dua të përfundoj, se prej shkencës nuk po gjej shumë shembuj në Kosovë, ta marr një shembull nga arsimi para universitar, cilin do ta kaloj shumë shpejt. Ja për shembull, ky grafik tregon cilat janë shpenzimet për kokë nxënësi si përqindje e GDP-s për kokë banori në arsimin e detyrueshëm. Dhe këtu e shihni se Kosova është diku te 13%. Edhe në Gec, prapa pothuajse të gjitha vendeve tjera me të cilat krahasohen. Në Gec prapa Unionit Evropian e tjera, dhe kjo është akoma më brengose kur dihet se ne kemi një numër jashtëzakonisht madh të popullatës së re. Pastaj, nëse e shihni për një moment strukturën e pagave, e cila strukturën e shpenzimeve në arsim, e cila në këtë periudhë është përfol shumë dhe e kam fjalën përsëri për arsimin e detyrueshëm, në Kosovë 92% buxhetit shkon paga. 3% shkojnë shpenzime kapitale, 5% shkojnë madhëra dhe shërbime. Ta shkrahasoni me 3 vende, Slovenia, Bullgaria, Rumania. Atje masa e pagave është 68% Bullgari, 70% Rumani, 73% në Sloveni. Tjerat shkojnë për madhëra shërbime, shpenzime kapitale. OECD-ja mesatarja është 69.3% shkojnë paga, 8.7% shpenzime kapitale, 22% shkojnë në madhëra dhe shërbime. Edhe përfundimi i logjikshëm i krejt këtij hulumtimi është që buxheti i arsimit normalisht duhet rritet për të arritur nivelin e shpenzimeve që e kanë vendet tjera. Por përfundimi tjetër i logjikshëm është jo në paga, sepse ne tani më i kemi arrit ato parametrat që janë papranueshëm në aspektin e stabilitetit të sistemit. Asnjë sistem nuk i shpenzon 92% të buxhetit arsimor në paga. E tashti, kjo, do me thonë, përmenda këtë me qëllim se dje e patëm debatin e rritjes së pagave. Tash, përveç në qofë se dikush na bind që me rritjet pagave, pa me ardhë dhe i të një ngritje substanciale e cilësisë. Arsyeshmëri tjetër nuk ka, do me thonë, kur premton dikush, kom i rrit 25% si vjetë, e vitin ashëm, e vitin tjetër, si kur ta bëjnë të një hulumtim të thjeshtë, ose t'i lexon të këto hulumtime që i kanë botë të tjerët, sigurisht që një gjë tillë nuk do ta thonë. Sepse këto donat 92% janë të vitit 2012. Si vjeti kanë nxjerr banka botërore, por kjo ka të bëjë me 2012. Tash sigurisht situata ka eskaluar edhe më tepër. E tash, më lejoni vetëm edhe një prezantim të shkurtër të këtyre faktorëve që ndikojnë, domethënë, në politikë. Mas pari, efekti dëshiruar i hulumtimeve është sigurisht zhvillimi i përgjithshëm ekonomik dhe shoqëror. Edhe normalisht është në rezultati i fundit është aftësia për t'i vënë të arriturat e shkencës, teknologjitë e reja dhe inovacionet në funksion të zhvillimit. Rezultatet e tilla pastaj prodhojnë efekt. Nëse e ke këtë aftësi, atëherë ke zhvillim të përgjithshëm ekonomik dhe shoqëror. Normalisht tashti kjo varet nga një farë bashkëveprimi i strukturave edhe i proceseve. Ku me struktura nuk kuptojmë infrastrukturën ligjore, mekanizmat për financim, institucionet kërkimore, me procese nuk kuptojmë për shembull edukimin e kuadrit, projektet kërkimore, bashkëpunimin ndërkombëtar. Dhe gjitha këto flenë mbi disa burime.
ku burimi kryesor janë njerëzit financiare. Dhe buxheti është gjithnjë në nivelin e burimeve. Prandaj, nuk mjafton vetëm të shtohet buxheti, të mos punohet asgjë në këto fushat e tjera dhe të shpresohet që rezultati do të jetë më i mirë. Kjo mund dokumentohet shumë lehtë. Për shembull, është shumë e qartë që nëse nuk ka burime, krejt kjo kull rënohet. Apo jo? Është shumë e qartë kjo. Po, është e qartë nëse nuk ndërhyjet për shembull nivelin e strukturave, nëse nuk e ke infrastrukturën ligjore adekuate, si ke mekanizmat, si ke institucionet kërkimore të përgatitura, atëherë përsëri kulla do të rënohet. Do të thonë, nëse mendojmë të bëjmë ndonjë intervenimet gjithnjë sa i përket politikë bërjes dhe lidhjes me hulumtime, duhet të jenë në 3 nivelet, edhe në nivel burimeve, edhe në nivelin e strukturave, edhe në nivelin e proceseve. Prandaj, hulumtimet që bëhen në këtë fushë, ato aplikative, duhet të japim informacion për të 3 fushat nëse mendojnë të bëjnë ndikim në politikë. Mirë, unë i kom pas edhe një 2-3 slide tjera, po nuk po e lodhe këto. Apo, nëse po, atëre që e kisha dhonë edhe vetëm këtë slajdin e fundit, do me thonë, këtu e kemi një model të ndryshimit në fushën e arsimit edhe të shkencës, ku në mes po e shihni bazën e dijes. Dhe kjo baza e dijes, knowledge base, do me thonë kjo është e OECD-s, nuk është diçka origjinale imja, baza e dijes, faktikisht, ajo vazhdimisht pasurohet, ose me dijen ekzistuese, ose pasurohet me hulumtimet të cilat bëhen. Pra, është shumë e qartë që në këtë bazë dijes kemi, do me thonë, edhe dije ekzistuese, edhe dije e cila vjen, do me thonë, nga burimet e tjera. Edhe paraqitet tash pyetja se cilat janë burimet e kësaj dije. Ndonjëherë janë hulumtimet të cilat i kemi në dispozicion, ndonjëherë janë hulumtimet të cilat i paguajmë, ndonjëherë janë hulumtimet të cilat të tjerët i bëjnë për punët e veta, po neve na hyjnë në punë. E tash, natyrisht në këtë rast, hapi i parë është gjithnjë identifikimi i nevojave. Dhe kur bëjmë fjalë për identifikimin e nevojave, tani këtu kemi duhet ta nënkuptojmë se çfarë e nxit ndryshimin. Nëse dojmë bëjmë diçka të re, do të thonë çfarë e nxit një ndryshim qoftë në fushën e arsimit ose në fushën e shkencës. Dhe cilat janë palët që janë të përfshira në atë ndryshim. Pastaj vjen koha e zhvillimit të ndryshimit, gjenerohen rezultate dhe vjen deri tek zbatimi. Dhe kur vim këtu te zbatimi, ne faktikisht kemi opsione të ndryshme. Kemi opsionin që ta bëjmë zbatimin pa pilotin fare, me çrast nënkuptohet që krejta që kemi mendu, me njerë bëjmë në large scale, apo jo, pastaj urdani, po, ose ka raste kur e bëjmë me pilotim, atëherë ajo nënkuptojnë po ashtu hulumtimin. Do me thënë, kërkohet monitorim edhe vlerësimi i atij hulumtimi për ta informuar politikbërjen e matutjeshme edhe për ta informuar zgjerimin e këtij ndryshimi në shoqëri. Pastaj vjen ajo faza e vlerësimit dhe monitorimit, e cila po ashtu është një fazë shumë e rëndësishme që ngërthen në vete hulumtimin. Dhe atë çka desha të them, gjitha këto faza faktikisht shtojnë informata të reja në bazën e dijes. Nëse këto përcillen, do me thonë, me hulumtime, atëherë baza e dijes shkon të pasuru, edhe mund shfrytëzohet si në fazat e mëparshme të ndryshimit, ashtu edhe tek ndryshimet e reja të natyrës së ngjashme. Atëherë ju falenderit për vëmendjen. Falenderit shumë Leonora dhe falenderit vëllazhin për një prezantim shumë të mirë. Një gjetër përgjithshme prej prezentimit të zotit Kuporci ishte që në fakt niveli zhvillimit edhe ekonomik, por edhe arsimor në nivel rajonal pas ka korelacion të drejtë me masën buxhetore dhe përfshirjen buxhetore që secili shtet investon në arsim. Dhe besoj që kjo është një evidencë prej së cilës duhet filluar, ndoshta edhe kultura e ndryshimit të politikave arsimore në Kosovë. Unë sot jam thirrur për të folur për ndikimin e hulumtimeve në procesin e politikbërjes. Është interesant që do të nis me një dukuri paradoksale në Kosovë, që përderisa i referohemi procesit politikbërjes, ndoshta pyetja e parë duhet të monstrojë se apo Kosova një proces politikbërjes.
Imagjinojeni çfarë paradoksi kemi në Kosovë, që sot kemi një qeveri miratore në vend, e cila nuk ka program politik. Pra, kemi një qeveri që ka marrë mandatin për qeverisë, por nuk e di se çfarë janë orientimet e politikave publike që ajo do të ndjekë. Dhe ndoshta përpara se të merremi me ndikimin e pëllumtimeve në politikë bërje, do duhet të merremi me faktin se ka në Kosovë një sistem sofistikuar, normal dhe sistemor politikë bërjes, unë edhe që nuk ka, fatkeqësisht nuk ka. Sepse është kështu, s'është çështje që duhet merrem sot, por çfarë në fakt ka në Kosovë është një kulturë e mbrapsht e politikë bërjes, e cila nuk fillon prej problemit për të përfunduar me zgjidhjen, por fillon me zgjidhje edhe përfundon pastaj me problem. Dhe kjo është arsyeja pse në Kosovë jemi shteti që bëjmë më shumë ligje që bëjmë plotësim ndryshime të ligjeve paraprake. Sepse ne së pari kopjojmë një ligj, ose një strategji, ose një politikë caktuar publike prej një vendi caktuar, bëjmë efektive në Kosovë, pastaj i hyjmë e shikojmë se çfarë janë problemet që është dashur të zgjidhë kjo politikë dhe se si duhet që këtë politikë ta reformojmë. Pra ciklin e politikë bërjes si kemi krejt të mbrapsht. Nëse përcollet shembullin që dha Dukagjini prej OECD-s, cikli e politikë bërjes fillon prej problemet e përfundon me zgjidhjen dhe jo anasjellës. Dhe kur e kemi këtë kulturë në Kosovë, dhe mendojmë të rajon, sepse ndoshta kjo është kulturë ballkanase, natyrisht problemi themelor që lidhet me këtë është fakti që nuk ka disiplinim të politikë bërësve, sepse ka shumë pak matje të efektit dhe të performancës në politikë bërje. Kështu që në Kosovë, për ashtë kohë sonë s'kum dëgjur e që shkarku në ministri për shkak të fakti që s'ka pas performancë mirë, pse i duhet një ministri caktuar ose një kryeministri që me bë politikën publike shumë sofistikuar, si duhet fare, sepse ai s'ka të edhe nuk është kriter mbi të cilin ai është pranë përgjegjësim. Dhe kur nuk ka nevojë asnjë politikë bërës i lartë që me i ushtru përgjegjësisë në bazë performancës, natyrisht që shumë pak ai kërkon që me pas një uri dhe me qenë i udhëzuar prej pëllumtimeve. Kështu që unë besoj që kjo është fillimi i problemit të politikë bërës në Kosovë dhe kjo është arsyeja pse qeveria, ministrat, përgjithësi kretë kultura politikë bërjes nuk ka shumë nevojë dhe nuk është kërkuese në raport me ata që bëjnë pëllumtimet politikave publike. Është e kundërta. Është ne që bëjmë pëllumtimet politikave publike që shkojmë e lusim e bëjmë presion qeverisë që më marrë nga ne. Pra, kemi një cikël që fillon mbrapsht. Por të bazuar në përvojat e shteteve të industrializuara, demokracitë të industrializuara, unë besoj që është i mjaftueshëm shembulli për të thënë që çdo demokraci të industrializuar nuk ka shans që të vijë çështja tek ndërtimi një politike publike pa pasur evidencë të mjaftueshme që një politikë e tillë në fakt të argumentohet si e nevojshme për ta zgjidhur problemin real. Dhe prezantimi që bëri Dukagjini referohet kësaj çështje, pra që nuk është çdo herë zgjidhja e politikës ajo që të duhet vijë para. Do thotë që është asnjëherë, çdo herë duhet filluar prej problemit për të përfunduar tek zgjidhja që i adresohet zgjidhjes së problemit. Dhe natyrisht në këtë cikël pëllumtimi është edhe një formë, pëllumtimi i politikave publike është edhe një formë që politikë bërësit të informohen se çfarë janë politikat më të mira që duhet të nxjerrë, dhe çfarë është struktura e një politike publike që duhet ta zgjidhë problemin. Pra në Kosovë besoj që ka mungesë fatale dhe ashtu quajtur evidence-based policy making, pra nuk ka fare një model të ndërtimit politikave publike bazuar në evidencë dhe si rezultat i kësaj, fatkeqësisht ne s'kemi parametra, s'kemi indikatorë. Dhe qeveria nuk shfrytëzon indikatorë për të marrë se ku ka sukses, ku nuk ka, ku janë plotësuar objektivat, ku nuk janë plotësuar. Edhe dëshmia më e fuqishme për këtë është fakti që sot ne kemi një qeveri që nuk ka program. Tash ku është gjendja e pëllumtimeve në fushën e politikave publike. Në Kosovë nuk ka shumë institute të politikave publike. Kemi pak institute, natyrisht që ka një financim të zbukluar në kohët fundit, por unë dua të them që megjithatë në Kosovë ka një shembull të mirë të disa think tankëve që janë dhe kanë ndërtuar një kulturë të mirë të pëllumtimit të politikave publike. Se sa është me ndikim ajo në institucionet vendore, unë them që është në shumë pak ndikim, por për shembull, organizata që unë drejtoj, think tanku që unë drejtoj, ka gjetur një strategji tjetër
Dhe kjo është ndihimi në politikat e brendshme vendore, ne e bëjmë përmes avokimit të lëmtimeve tona tek mekanizma ndërkombëtar që e bëjnë agjendën kushtëzuese për Kosovën. Por mua shumë e lehtë që ta bind Komisionin Evropian se çfarë duhet ata t'i bëjnë dhe çfarë janë kushtet që ata duhet t'ia bëjnë Kosovës si mënyrë më efektive për të ndikuar në politikë bërje se sa të merren çdo ditën me një institucion i cili nuk dëshon të gjej, edhe nuk është fare interesuar që të tregoj përgjegjësi përballë kritereve që ne besojmë që duhet të jenë të mashme, por edhe një kulturë minimale e qeverisjes. Duke lidhur me këtë problem dhe me këtë problematikë, prandaj unë mendoj që tregu i think tank-ve në Kosovë ka nevojë më shumë se kur që të hyjnë në tregun ndërkombëtar, me që në nivelin vendor ne s'kemi fare treg, ose kemi një treg shumë pas strukturuar të lëndimeve në fushën e politikave publike, për faktin që audienca e këtyre lëndimeve mungon, është shumë pak interesuar në ato. Atëherë është i domosdoshëm që think tank-et në Kosovë të hyjnë dhe të tentojnë që të fshasin tregun ndërkombëtar, sepse ndoshta është shumë efektive që në modelin top-down të avokimit fillohet me institucione ndërkombëtare, me mekanizma ndërkombëtar që e bëjnë agjendën kushtëzuese për Kosovën dhe në fundit përfundohet me institucione vendore, por jo anacionales. Kështu që kjo është, unë besoj, rruga që duhet të ndjek një think tank, një institut që bën lëndime të politikave publike në Kosovë. Ti përmend 3 gjëra se çfarë i mungojnë këtyre pak think tankëve që ne jemi në Kosovë, sa i takon kualitetit të studimeve që ne bëjmë. E para, unë mendoj që i mungojnë krahasimin. Pra në Kosovë ekziston një kulturë që të bën studime pa u marrë shumë me krahasim me përvojat dhe politikat publike të vendeve tjera në tranzicion që kanë kaluar përvoja të njëjta. Shembull po marr një. Në vendin tonë që 15 vite bëhet debat për privatizimin. Edhe i tërë debati është i koncentruar në nivelin lokal. Por shumë pak think tank-e e kanë marrë vendimin që, për shembull, përvojat më të këqija të privatizimit i kanë vendet e Amerikës Latine. Shumë pak think tank-e kanë marrë guximin që të tentojnë që të shfrytëzojnë përvojat e vendeve tjera tranzicionale që kanë parafërsisht të njëjtat kushte, si mënyrë për të zgjedhur zgjidhje se me çfarë formati privatizimi në Kosovë do të mund të ishte më i suksesshëm se sa që është sot. E dyta, në Kosovë shumë më bën evidencë empirike. Pra, unë e përqeva shembullin e Dubajinit sepse filloi me numra, dhe unë besoj që ashtu duhet filloj matja e performancës në çdo politikë publike. Kosovë ka mungesë të dhënave për shumë sektor, por ne duhet ta mësojmë qeverinë, besoj që ky është detyrimi jonë që nuk bën të ikë numrave dhe që performancën duhet matur me indikator të matshëm. Po marr një shembull, ka një indikator që e mat që quhet Labor Market Review që e bën Banka Botërore në bashkëpunim me Agjencinë e Statistikave, është një bazë të dhënave që është shumë e mirë për ta vlerësuar baza vjetore se në çfarë parametra funksionon tregu i punës. Besoni ose jo, është gjëja më së paku shfrytzuar për mekanizmave qeveritar sa i takon mënyrës se si ata duhet të qasen politikës së konsumit. Dhe kjo është fatale. Pra të mos merret parasysh dhe të mos ndërtohet mbi një evidencë empirike të shkëlqyeshme, sikur që është Labor Market Review, është fatkeqësi. Dhe në fund çfarë mungon më ka shumë në tregun tonë të intensive, po përfundoj janë metodat kvantitative të tipit bivariate dhe multivariate. Profesori në Zhnej në sa me kuptova e përmendin në prezentimin e tij një model teorik të tipit regression që e shfrytëzon me studentët. Unë mendoj që kjo është lloji i metodave më së paku që më shumë që më bën Kosovës dhe koncentrimi më të madh think tank-et në Kosovë do duhet ta orientojnë në këtë drejtim sepse nga vlerësimi jon 70% e public policy research në shtetet e industrializuara ka bazë kvantitative. Pra, hulumtimet e llojit kualitativ çfarë shumica e think tank-eve në Kosovë vazhdojnë të bëjnë janë pavlera, pothuajse pavlera në vendet me ekonomi zhvilluar. Sot duhet kalohet në metoda të avancuara kvantitative, s'po them që të hupen poshtë metodat kvalitative, por kjo është një domosdoshmëri e kohës sepse është mjeti më i fuqishëm që shfrytëzohen think tank-et në vendet industrializuara për të bërë gjetje konkrete dhe për të bërë krahasime
të maqshme. Dhe po përmend vetëm një shembull, sipas qeverisë tonë dhe sipas tërë skenës politike në vend, problemi kryesor në migrimin e paligjshëm në Kosovë sot është papunësia. Prej një modeli teorik kuantitativ që ne kemi shfrytzuar, bazuar në një studim tjetër që është bërë në tjetër parametra, dhe që nuk është papunësia fakti pse njerëzit dëshirojnë të ikin krahasuar me vitin 2010. Natyrisht ai është njëri prej faktorëve. Faktori kryesor është fakti që qytetarët nuk janë të informuar dhe ata kanë një eufori që ndoshta nesër kur dalin në Bashkimin Evropian do marrin edhe një lehë pune. Dhe nëse qeveria e Kosovës ose skena politike i çastet mbrapsht problemet të migrimit, natyrisht që politika që do ta përmirëson dhe do ta ndalonte në terma fashkurt migrimin shumë të madh paligjshëm që po ndodh në Kosovë, është mbrapsht dhe nuk i referohet problemet real, determinatorit kryesor mbi të cilin një qytetar sot vendos të migrojë jashtë Kosovës. Faleminderit shumë për shkëlqyeta. Faleminderit fisnik. Nëse më lejohet, vetëm dy shpjegime dua të jap sepse profesori në vazhdimi i sotin disa shifra këtu dhe edhe kolegu e përmendi shifra. Ne duhet të cekim edhe një element. Përmes shifrave monetare që përdoren të cilat i soti profesori në vazhdim, në shkencë të rëndimin shkencor përdoren edhe shifra tjetër. Për shembull, numri i punimeve të votuara nga komiteti shkencor, numri i citimeve të atyre punimeve në punime tjera. Por një që një pyetje që u kam bërë kolegëve të mjekësisë në rastin e pranimit të 14 doktorantë të rinj në fakultetin e mjekësisë ishte kjo. Pas doktorimit të këtyre 14 kolegëve të rinj, a do të kemi nevojë prapë të shkojmë të çrohemi në spitalet të shkuara? Dhe përgjigjja ishte po, prapë duhet të shkojmë dhe të çrohemi në spitalet të shkuara. Komuniteti shkencor duhet të ta ketë parasysh një element. Rrogat e profesorëve të universiteteve në Kosovë janë rrogat më të larta në rajon përveç Slovenisë. Numri i punimeve të votuara në revistën ndërkombëtare nga autorët kosovar është më i vogël në rajon. Numri i citimeve të punimeve ndërkombëtare nga shkencëtarët kosovar është më i vogël në rajon. Ne duhet të mendojmë seriozisht, edhe si shtet, edhe si universitete, edhe si institucione përkrimore shkencore, se cili është çfarë për ju. A jemi ne, a ekzistojmë ne vetëm sa për vetëm, a ekzistojmë ne vetëm të kemi doktor shkenca dhe ta zëmë nga një mend në universitet ose në një zyrë qeveritare, apo jemi një komunitet që i nënshtrohemi një konkurrencë ndërkombëtare dhe në bazë të kësaj konkurrencë ndërkombëtare ndërsohemi. Unë mendoj që edhe ne si shtet, edhe komuniteti shkencor i vendit duhet të nënshtrojë këtyre dy elementeve. Në të kundërtën, besim aty ku jemi, Universiteti i Prishtinës është në vendin e 7.000 në atë rangimin botror të universiteteve, Universiteti i Tiranës është ka 7.800, derisa Universiteti i Beogradit për 3 vjet ka arritur që nga 1.200 të jetë në mes universitetet 300 dhe 400 nga pjerë. Ne duhet të mendojmë për një këto. Duhet të mendojmë edhe një gjë, e përmendi profesori Dugazin, GDP-ja. GDP-ja janë parat edhe që fitohen nga projekte ndërkombëtare dhe që hyn dhe shpenzohen në vendin tonë. Drejtësisht Maqedonia i ka 98 projekte. Ne jemi partner të veçën të këto 4 projekte. Prandaj duhet të mundojmë në mënyrë gjenerale. Ka faje edhe në qeverinë, ka faje edhe në komunitetin shkencor të vendit.